Kosovën, drejt organizatën ndërkombëtare, një një treja, në NATO. A flet për bashkërendim të veprimeve dhe koordinim reagimi i fundit të ambasadës amerikane, si pasur zotri Ukaj? Dhe njerë nuk ndëgjova pyetjen. Reagimi i fundit ndaj bastisjeve nga ambasada amerikane në Prishtinë, a flet për ju për koordinim të punve në teren nga qeveria e Kosovës dhe ndërkombëtarët? Unë e kam pa një reagime tashpra, kanë qenë disa reagime shumë tashpra. Kjo është një reagime shumë tashpra faktorit ndërkombëtar me saksisë Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në adresë qeverisë Kosovës. Kur ata ishin përgatitje, nëse mund t'i them kështu, për hapjen e urës së Ibrit, kur kishin edhe takim me kryeministrin Kurti, e po ashtu pam edhe një letër të lexuar nga ambasadori Hovener, në anën tjetër kemi veprime të tilla mbylljen e postave. Ata e thanë shumë qartë që unë për herë të parë ndëgjoj, po e rrezikon jetën e ushtarit të KFOR-it në Kosovë. Që në reagimet e tjera nuk e kam dëgjuar një reagim shumë i ashpër nëse e lexojmë mes rreshtave. Dhe mendoj se nuk do të kalojmë pa penalitete nga ky reagim i faktorit ndërkombëtar. Dhe mendoj se janë veprime të ngushtme dhe më shumë janë veprime elektorale. Dhe do t'i shohim pasojat më vonë. Zotri Trnava, e sheni si mendime dhe vendime elektorale të Kurtit krejt situatat e krijuara së fundi? Me shenë se tash po himi dhe në atë fazën e zgjedhjeve, e ka efikasitetin edhe krijohen dyshime të tilla çfarë i spjegoi i nderuari. Prandaj, në krejt këtë kontest, duhet të jemë dëgatshëm që parti tash, gjdo parti, si kur edhe opozita, ka me lujtë rolin e vetë për mi arritë qëllimet e veta. Por neve na interesan, diçka, që panvarsisht asaj edhe reagimeve ndërkombëtarve, me gjithate, Amerika qëndron edhe na garanton sovranitetin e Kosovës. Edhe nëse është ajo, me kanë ato dënime, diçka, s'ka që të qeveri që mundet me nejtë pushtet, mos me pas për krajën Amerikës. Por, ka dhe lezime në dërmjën reshtavë. Varë qysh, kush e zbërthen edhe qysh i lezën. Qëfar lezu atë ju në dërmjën reshtavë atë? Sepse unë e thash në fillim, politika është artit i së mundshmës. Ata që janë të fort, ata që i kirjojnë politikat e botës, ata i lezojnë mas mirë ti edhe veprojnë bazë të atyne që e thash vizatimeve. Apo veprojnë edhe Albin Kurti në bazë të vizatimeve? Unë jam thell i bindun që mos me veprue Albini në që të zgjedhje s'ka qalip. Në regull. Mos me punue në bashkëpunim edhe në harmonime Amerikanë. E normal, ka... A ka ndë një përkrajën ndërkombëtare Albin Kurti nga një shtetë i veçantë apo nga një grup shtetës të cilat e bojnë të jetë kaq i sigurt, sepse në anën tjetër jemi në sankcione, jemi në tërheqje vërejtjesh dhe me gjitha të nuk pëndalën veprimet e ti? Po ka vërejtje, sikur që për them, po dhe sankcione. Ato përkrajje, ka sankcione, po në shpesh herë që ato sankcione veprimtari tjetër edhe vetë Amerika në i ka da 100 milion dolarë. Në qarë që konspirativit flitët se ka dhe mbështetjen e Britanisë së madhe. Unë e po theme, ka dhe Britanisë së madhe edhe gjitha shtetëve, se mësme pas një përkraje tjilë, Albini s'ka qalymë në këtë gjedhi. Zotri Softa, e kemi komentuar për muaj me radhë, thani më si cilën dinamik të nxareve të cilat në kanë shqetsuar nga Mitrovica e Veriut. A është kjo momenti dur në aspektin e sigurisë që njerë për gjithmonë ura të hapet? Në parim, vendimi i kryeministrit dhe i qeverisë Kosovës për të hapur urat dhe për të bërë bastisjen me postave, si kërës të hapur një, është i drejtë. Por taktikisht është i nxituar për faktin që këto probleme nuk është se lindën dje. Këto kanë qenë edhe më herët. Flasim për postat, mos gaboj, kanë qenë marveshje të 2013 dhe 2015 që është diskutuar që këto çështje, sidomos për postat, do të shikohen dhe komunikacionit të shikoheshin për të dialoguar me disë palëve. Dhe momenti që ne veprojmë tani në dy fronte, pra edhe për hapin e urës dhe për bastisin e postave, për sigurisht që ato janë paligjshmëri, por ato kanë qenë kjo lloj paligjshmëri nuk është se erdhi sot, kjo paligjshmëri ka ekzistuar në atë territor. Dhe të vendosë shtetin e të drejtës është krejt normale,
por mënyrë graduale dhe duke u harmonizuar me faktorin ndërkombëtar. Duhet bindemi për një gjë, që faktori ndërkombëtar fillon nëpërmjet vërejtjeve, nëpërmjet rezolutave, nëpërmjet komunikime deklaratave. Kemi një deklaratë nga Bashkimi Evropian lidhur me këto veprime. Tregon që duhet jemi të kujdesshëm në veprimet që duhet bëjmë. Në qoftë se ne bëjmë veprime të cilat më shumë i blen elektoratit brendshëm sepse janë vota, atëherë po shkojmë drejt atyre partive populiste të cilët në Europë ekstremet janë gjallëruar. Pra duke folur për nacionalizëm, duke folur për pjesën e brendshme, sigurisht që këto mund të kenë vota dhe mund të përkthehen në vota, por nuk mjafton vota dhe nuk mjafton pushteti politik në raport me faktorin ndërkombëtar, sepse duam s'duam Kosova është një situatë të cilën Europa nuk e shikon marrëdhënien Kosov-Serbi si një marrëdhënie të shkëputur, por e shef në bllokun e marrëdhëneve që ka në diplomacinë e saj. Për shembull, ne jemi përpara një fakti që pretendohej që dje ose sot të kishim një sulm Tiranit ndaj Izraelit, ku janë gati disa shtete të marrin pjesë po themi në këtë konflikt, kur disa vende kanë anulluar fluturimet duke kërkuar që të ketë zonë të sigurisë për